është lokali i partisë tonë. Këtu partia jonë pi kafe dhe bën llafe. Këtu partia jonë ulet gush më gush e gjumë me popullin e thjesht, me punëtorin, me fshatarin, me qytetarin dhe katundarin. Urdhoni, uluni. Çfarë dëshironi për të pirë? Një lëng frutesh. Kamarier, të lutem një gin tonik edhe një sandal. Vërtet këtu vinë shumë punëtorë dhe fshatarë, zoti Lëngu? Ç'është e vërtetë, deri tani nuk ka ardhur asnjë. Asnjë! Vinë deri te dera dhe kthehen. Sikur ka zgjedhën partia jonë. Sikur ka zgjedhën. Goxha lokal, goxha investim të ri bosh. Po pse se ky është lokal shumë i bukur, nuk e kuptoj. I bukur po çdo. Lokali pa elektorat është si mulleri pa ujë, ka thënë një deputet i ynë. Unë nuk e kuptoj se çfarë kërkon ky elektorat që nuk kënaqet asnjëherë. O, po ndërtojmë ne lokale. O, nuk ndërtojmë shtet në botë. Po pse mor qera pa elektorat në i lëbosh? Nuk e kuptojnë çfarë duan. Nuk e kuptojnë çfarë duan. Nuk e kuptojnë çfarë u mungon. Mos i mbojmë parat për zoti Karafil. Para? Ç'para, më para. O, ka para këtu në Shqipëri, o nuk ka në asnjë vend të botës. Këtu edhe ajri vjen era para. Para. Një deputet i thjesht. Një deputet fare i thjesht ka 2 deri në 3 milion dollar. Po deputeti po mos zoti Karafil, unë kam fjalën për popullin e thjesht. Po pse? Çfarë është deputeti? Prift? Nuk është popull i thjesht? Ha më ç'është deputeti? Nuk është popull. Prift është? Po pse nga na erën këta partizanë? Më fal, këta deputet. Zbritën nga mali, na zbritën me parashut nga qielli. Po këtu kemi qenë në popull, midis jush kemi qenë. Ju vet na zgjodhët, na hoqët nga populli dhe na vot në krye të tij në koltuqe. Ju na vot, ju na hiqni. Pse nuk na hiqni xhan? Nuk ju pëlqejmë. Po na hiqni more popull, na hiqni. Ma lokale mo na lini bosh. Po nuk është kaq kollaj më zoti kryetar, ja na thoni ju si tu heqni për shkak. Po ne ra shkoj buza mbrapa veshit duke ju mësuar si të na hiqni. Po të hiqni jume? Të hiqni jume? Ju po të vut në krye, ju nuk të hiqni për 100 vjet. Na polli belaja me këtë popull? Ju e keni 10 vjet që na shani. Çfarë nuk na keni thënë? Morë por maskare, një depsë, ze hajdute, mafioze, kriminel. Na keni share, na keni thënë, çfarë nuk na keni thënë dhe çfarë nuk po na thoni. Dhe megjithatë prapë për ne votoni. Ju jeni popull i çuditshëm, Moraman. Një zot e di se si do ja bëj me ju. Partia jonë ka gjetur belanë, Moraman. Të më falësh, se jam shumë i nervozuar. Ja gëzuar. Gëzuar zoti Karafil. Kemi 2 muaj nuk na ka shkelur njerin lokal. Me se do ta jam mbaj partin, ku t'i gjej parat, xhanëm? Shumë mirë, tani do të sillim në ekran humorin e stradës së Lushnjës. Shu do të qetësoni dhe ju sadopak, si thoni. Po dakord, partia jonë ka respekt për artistët lushnjar, edhe për popullin lushnjar. Ja gëzuar për artistët dhe për popullin. Gëzuar Lushnja, edhe dukuni këte nga lokali jonë, ose. Hajt. Kështu pra të nderuar parlamentar, mbretërisë time po i tunden themelet. I mbirë sa po më paralajmëroj o merë vajzën e Harixhiut sa deten për grua, o me aeroplan, tanke, bomba atomike do luftoj deri sa të vendosë rendin socialist në mbretëri. Ju si komision parlamentar, edhe me përfaqësues të partive opozitare keni këtë detyrë. Ta bindni Harixhiun. E ardhmja e mbretërisë tonë është në dorën tuaj. Është në dorën e Harixhiut. Është në dorën e Sadetës. Ardhshi me habere të mira. Yarananamo, yarananane, I kuharu gjashka mula vetëme. Yarananamo, yarananane,
I ku haru gjeshka mula vetëm. Po na marë, zotri. Marë paç të keqe, marë paç. Si jeni? Mirë, Shëndet mirë. Mirë shoqor, mirë. Ju e Shtëpia të gjithë mirë. mirë të faleminderit ju. Gëzo. Ti shen ore. Qa qoli me shëndet mirë. Po të tjetër që sheti. Si të kamere të bafsha. Hajde urdroni, qa kërkoni. Hajde, urdron. Duam të diskutojmë një problem me ju, zotri nderuar. Nuk e dim nëse do të keni kohë të na prisni e të na dëgjoni. Po kemi rëtu keqen, kemi. Kemi sa të doni ju. Ja shukoni. Kemi shporta të bukura për qërsi. Kemi kosha të mrekullueshme, i kemi përfiq. Kemi dhe nga ato të voglat fare. So kam e tu se nga ato ku. Po qa më thoni se s'po ju mërvesh? Ore qa kërkoni ku tu në brek të lumit ju? Po ku tu janë tokat e mija, i kam e tati? Nash të dykqen, mas qere. Po është një nderi madh për ne, zotri, që na jepet rasti të dialogojmë me një pronar të madh kështu si ju, o i ndritshmi e i përndeshmi Harixhi. Në emër të mbretit kemi ardhur të kërkojmë dorën e vajzës suaj. So se ka meno, aman po me në araqata. Që doni dorën e vajzës ime ju? Apo ka shumë duave? Jare tu keqeni ho. Nuk e pres dorën e vajzës unë, si kur jo mbreti tu vi këtu, po edhe policit të vi, nuk mu treme kanta. Ndoshta u ke kuptuar, zotri? Jo, po ju u ka trokitur fati në derë. Djali i madhërisë së tij ka rënë në dashuri me vajzën tuaj. A që havo, i ka me loj para kallo? Urdhëro? Po shdo të thotë ka rënë në dashuri, ore tu keqe. Ka rënë në sevda. Në sevda? Po, Ka i gja, i su bede, e të digu shafiri këne, i sadete, i sevda, e para, e ka Allah. Aman tu keqe. Nuk mu thedi një hete keqe në bakuta. Me ati djali, me ati tu madhi të fare shumë martuara. Po. U tu bafsha, unë ti tu bafsha. Po jo nuk u dini një gjare të keqe. Që sadetja ime i ka dhe ngafin, Harixhiu të ndem ata në lumi. Apo nuk i di edhe gurenetës, e tha në fare, e qa në fare. Unë me kryshkun, ullëm dhe piraki, kurse sa mi u merë gërnetën i bie, sadetja të në qepin e sebetes. Ta diskutojmë në Parim njëherë, pastaj menë për ne. Na ne të pena veqe, na shëret të thash. Pavarësisht në mendimet e kundërta që kemi, ne duhet të bjem në konsensus për të marrë një vendim. Do thash njëherë nuk kam të do them tjetër, na shere, hajtë qavo. ju i nderuar zotëri duhet jeni më tolerant. Mbreti të premton gjysmën e mbretërisë edhe dyqise të mlaja me flori. Na shenë manda, se ka lauto meqe. Na shere të thash, mush mu shumë fartu. Na shere të thash, se ju mëra që furkun e do të bëjbër një copa, ndryshe, do të thras të gjithë Harixhin, do të vane fikërien, e do të futëm në gregorie. Na shere të thash, na shere që të theva kohë. Ju shikojnë halë, madhëri, me se mund t'ju ndihmoj? More policimi bindur, nuk më ndihmoni dot. Ai nuk dëgjoi një komision parlamentar që unë i tërgova. Ai nuk pranoi gjysmën e mbretërisë që unë i dhurova. Nuk mori as 2 qeset me flori që unë i dërgova. Nuk pranoi as bencin Mercedes që unë i çova. E keni fjalën për Harixhiun, madhëri? Pikërisht policim besnik. Po më çmendet djali. Djali po më ikë nga fiqiri. Oh, zot, po më tretet djali. Nëse më lejoni, madhëri, këtë halje o zgjithun. Nuk është punë për ty, more polici i besnik. Këtë punë nuk e zgjidhi dot një komision parlamentar. Garant me kokën time, madhëri. Që dëshironi gjë tjetër veç postit të ministrit të brendshëm? Asgjë, madhëri, asgjë, vetëm një kal. Atë që bëj unë, nuk e bën dot ministri brendshëm. Halal të qoftë birim. Harixhiu dreqët.
Po amanën e pulit. Po amanën e të keqen, qa kërkon nga unë ti? Dua sa detën për djalin e mbretit. Po për ku te më shqepe ka shumë e drua e tu pëmsa. Po mere jo vetëm sa tetën. Por dhe tu jemë vetëm mua mulerat. O të këti. Amanën e pulis të keqen. Po amanën e tu pësa pa. Qa kërkon nga unë ti e tu keqen? Ti gjoh këtu bëllëzi. Shkele në palat, pa lejen time, unë të mora shpirtit e mu. Po tu kuptoj mirë unë ty e tu pëmsa, tu kuptoj mirë. Po mirë, more kopuk. Pse nuk ja dhe vajzën gjithë atyre parlamentarëve që ta kërkuam ti, ha? Po ti di ta kërkosur e të keqen. Ti ke takt, ti e tolerant. Ata nuk divin të plisni. Ja këtë gjuhën të në kuptoju. Kushtu bje në konsensusun të bëmsa. Ja kushtu. Kjo që pam nga estrada e Lushnjës është një prallë me mbrec. Ky popull nuk kërkon dajak. Ky popull do vetëm bindje. E vetëm bindje. Ky popull do vetëm bindje. Bindje. Nga mëngjesi deri në darkë. Po e binde këtë popull që të binde drejti, ky popull riurt. Po bindje, bindje. Edhe këtu zoti Karafil që nga vërtet prallë me mbret, ë? Jo keq, jo keq. Përpiqet partia jonë, përpiqet. Po mirë, edhe këtu bëni takime me punëtorë dhe fshatarë zoti Karafil? Jo. Këtu bëjmë takime vetëm me fëmijët e punëtorëve dhe të fshatarëve. Poshtë bisedojmë me punëtorët dhe fshatarët, kurse lart me forumin rinor të punëtorëve, fshatarëve dhe katundarëve. Këtu ne bisedojmë kok më kok, gju më gju dhe tek e tek. Ju keni dëshirë që të bisedoni me partinë gju më gju, kok më kok dhe tek e tek? Tek e tek. Ne gazetarët, zoti Karafil, vetëm në studio dhe përpara kamerave. Atëre urdhoni poshtë. Urdhoni poshtë, zënjush e nderuar. Duket që programi i partisë tonë nuk është dhe aq bindës për forumin rinor. Tani le të kthehemi në bisedën tonë. Ku është thelbi i debatit tonë? Thelbi është ky. Populli mendon se kjo qeveri dhe këta politikanë që udhëheqin këtë vend janë të gjithë të korruptuar. Kanë futur në xhepat e tyre miliona dhe kanë lënë këtë popull për faqe të zezë. Pa rrugë, pa ujë, pa drita. Dakor. Ndërsa populli nga ana e tij është i urtë, është i mirë, është i ndershëm, kështu? Po pse ju keni tjetër mendim, zoti kryetar? Po pse moj vajz? Ju mendoni që ky popull është populli më i urtë, më i mençur dhe më i ndershëm nga gjithë popujt e botës? Kështu? Falni, mbasi tani nuk mund t'jap dot përgjigjen e dur. Po për mendimin tim, populli është populli më i mirë i botës. Unë e dua popullin tim. E do ti. Edhe nuk e dashkemi ne. Po çfarë ke për ti për këtë popull? Ti ke për disa artikuj në për gazeta që më shumë ja ka përmendjen çorak? Kurse ne kemi bërë parti. Unë kam ndërtuar pallate. Unë kam ndërtuar lokale. Për kë ndërtova? Për vete. Do t'i marri partia jonë në varr. Për të populli ndërtova. Dhe populli mi lëbosh. Me gjithë se populli mua mi lëbosh, unë prap godën e mbush plot. E mbush dhe e zbrazës për këtë popull. Të roni popull. Të roni e të gëzoni sa të doni. Ja gëzuar. Zoti kryetar, mos po e teproni pak, ë? Zoti kryetar. Partia jonë nuk det. Tani dëgjoni, tu tregoj një ngjarje të gëzueshme dhe të lumtur të partisë tonë. Më në fund një ngjarje gëzueshme nga jeta e Partisë së Bashkimit që bën fuqin. Po dëgjoj me kënaqësi. Një deputet ynë që deputet më të urtë, më të ndershëm dhe më të mençur nuk lindi jo partia jonë, por as partitë e tjera. Vdiq, nala. Do vdesta për të mirën e popullit dhe të dheut, edhe vdiq. Hera e parë në jetën e tij dhe të partisë tonë që fjala e dhënë u mbajt. Cili ishte ky? Çelo Çeliku. Dhe vuante nga ndonjë smundje? Ç'është e vërtetë, ha?
Kur themeluan parti, neve ju çpif një sëmundje ati. Por, nuk e pësoj nga sëmundja. Atë e vdiq elektorati me dorën e tij. Po pse, sa deputet ka partia juaj? Një atë kishin e laj thaj, qenën e shkret, edhe ai na la. I preokrat partisë. E sa buri urtje ishte. Mere me mënd, 4 vjet në parlamentin e shkuar, nuk i është ndjerë zëri fare, po kur them fare, si ku si ishte fare në parlament. Ka që urt ishte. Vetëm njerë ka folur në 4 vjet. U qua, doli atje te Skënder Gjinushi, mori mikrofonin dhe tha, kamarier një gjinë. Porositi gjinës tanë dhe parlamentit? Jo, kamarier, porosis unë këtu, a i porositi që të mbyllën dritarët e salës e bënde shumë ftoheshin deputetët. Një gjinë të lutem. Zoti kryetar, mos po të proni pak. Jemi duke drejtuar një emision. Po ne po drejtojmë tap një shtetë të tërë, më çup, jo një emision. Ma sill atë gjinin aty të lutem. Nga njerë, qenua ja këpus në gjumit në parlament për 7 palë qefe. Faleminderit, bëj gati tjetër. Punon të natën i zi. Gjithë natën e natës punon të i shkreti se u bë për rafmet. Jo një disko, jo një klub, jo një qup, jo një kup, shkon dhe ora 4-5 e mëngjezit. Qelua ka qenë figura model e deputetit tonë. S'na bërë e mërë qelu. Pikërisht qelu në vete e vret me dorën e ti elektorati. Të kryetar, nëse nuk ndjeni mirë, mund të shkoni, ne vazhdojmë emisionin. Jo me quple. Të më falin dhe telespektatorët se sonte keni ardhur për të qeshur, për të kënduar, për të vallëzuar, dhe jo të dëgjojmë sëmundjet e vdekjet e njërës apo tjetrës parti. Sinqerisht më falni, po qelon e kam dashur shumë. Zoti kryetar, në rregull, po ju vetë tha që na tregoni një ngjarje të gëzueshme nga ida e partisë tuaj. Ma sill dhe atë gjinin tjetër më. Po ku t'i gjejmë më i xhan? Ku t'i gjejmë ngjarjet e gëzueshme? Ka partia jo ngjarje të gëzueshme dhe s'duam t'i themi ne. Po ku po na qesh buza njerë xhanë? Të di populli hallet e partisë tonë, jo që nuk ankohet për hallet e tij, po fillon e ullërin, i bie murit me kokë, shkull lesh e bjeri murit, po ne këto mure me zi, mora man, mor ti shëmbrim tani është gjyna, mora man. Zoti kryetar, keni dëshirë të ndikim një material humoristik nga Estrada e Korçës? Si thoni? Mos më aman, jo më pëlqen, më po qelua vdiste më për Estradën e të kujt zeti? Të Korçës. Të Korçës e vdiste. Sa herë që dilte ai Aleko Prodani, dilte në ekran, ai anullonte të gjithë mbledhjet e partisë. Të nderuar teleshikues, na falni për këtë çast të dëshpërimit të zotit Karafil, po s'kemi ç'bëjmë, jeta kështu e ka. Edhe do qajmë, edhe do qeshim. Por ndërkohë le të ndjekim aktorët e Estradës së Korçës. Mi mbrëma më mirë anglezët, mirë faleminderit. Çka? Me probleme. Presim në këtu në zyrë, shqetësime, halli, ju i dinin. Po pres tani një 2 persona të tjerë, dhe kanë diçka, domethënë, para se të mbyllim plotësisht këtë vit, kaq të bolshëm e të begat. Do t'ju them pak 2 fjalë për korrupsionin, ta kemi kështu të qartë. Korrupsioni ka lindur që në kohët e lashta, po ta pyesësh, kur njerëzit të rinë në Lakuriqe mbanin përpara vetes një Gjefe-Fiku, Arushia, po dhe në atë kohë njerëzit u bën kaq të keqin sa filluan të rëmbejnë gjithë njëri tjetrit e tilen të tjerë me allate për jashtë. Po nuk u thot të rish në zyrë, çoket zyra në çdo 10 minuta. Pa di, iku im shata. Që lopën me gjithë vit. Po ku të shpjem mushka durtu, butalla. Po jepet lopa i thash, të më japësh lopën mua. Po lopa tjetër ato prodhime më qumshin e bulmetit, djathin. E gjak ju do ta mbash. Nga të një detyrohemi të mbajmë, mora dhe një rabë. Është punë në shtëpi, ku ta mbaja? Në zyrë të mbaja lopë. Me rampollap më vjen dhe një miku, po pasat, një miku im. Deshet të zgjidhte një problem. Unë si operativ jam, ja zgjidha problem. Ai në vend që të më theshte, faleminderit shumë,
të nxjerr nga xhepi një tuvë me 300-400 vjetmishe vetëm jetë. Më ai hith, unë të pres këtej. Ai hith, unë prit, ai hith, unë prit, ai hith, unë prit, ai hith, unë prit. Kemi lotër pa eksagjerim një orë gjysmë volejboll me dorë këtu në zyrë. Në fund do inatosa. Në shit sa una pasitari. Ato më bien brenda në sitar. O pik fa. Është brenda fushës tënde. Ka të nxeva, mbylla sirtari me gjithë parat. Jeshtë gazyra! Më vjen këtu të më japësh paratit. Jeshtë gazyra! Nuk e bëjta vetëm. I thash, edhe mamani thash, po ta kishte re. Na çmen, po na prishin, na zhvirgjeruan. Na i bën dërgjegjen faren në tokë. Po ne me bukë, ata na shtin me gur. Po nuk guxojnë të vënë në shtëpi xham. Na i dhën fëmijët si majmuni në qafë. O babi, sa para, fitove so, o cilat para, mi them aparate, e syve, ato janë parate, e populli që i ka fituar me djerës. Jo, po dua të shes benzin, e të blem një foristrat. Jo, jene vetet ju, me benzin 4 ditë kemi, që kemi blerë. E detyrova që ja blerë edhe foristradë. Po që bëni më rëtoruar kështu, po na prishë, në qkatruat fare. Juve jep neve merë, juve jep neve merë. Nuk në mbeti asë një vend boshtë, që fut këtej, fut ande, s'kebi ku mbajnë asë dhe fotografin e gruas. Probleme ka të vështira, sa nuk e kejden në qkatruan ndërgjegjen në kemi qkatruar fare. Do më falni mo që këtë vit nuk do të bëj vit në ri në Shqipëri, gjitha Belan dhe nga gruja, nga fëmijë, hajde shkojmë në Greqi, jo do shkojmë dritat për vit të ri, s'po që më thonë. Po, hajde shkojmë, thashë, jo do prishim 1 milion drakmi edhe punë e madhe. Atje ta bëjnë, në Kakiri, po qi, është një vend që, natë, mirë ta kofshin për thio, po, këtu sa filloj viti tjetër, dhe, filloj për sëri unë, natë, mirë pafqim, shëndet. Ore kamarierë, pse nuk ma sjella të gjinin të lutem shumë? Apo unë barua? Po bjene të shumë. E di që këti sjellë shishen komplet këtu. U kënaqën do pak zoti kryetar? U kënaqja më qupë, u kënaqja, po të kisha qelon, do kënaqesha 2 vish. Të më bëre, Zoti kryetar, tani do të vazhdojmë me historinë e Çelës, apo do na tregoni diçka tjetër të gëzueshme? Apo nuk do na tregoni asgjë dhe ta mbyllim emisionin, si thoni? Të treja variantet që ndrojnë më qupë, po me qenë se nisa me qelon po e vazhdoj. Tani, si që ndronë puna e Çelës? Pse elektorati ma vrau qelon tim? Qelua, sa herë që rinte në Tiranë, qelo ma vria. Elektorati thoshte, po që bën ky deputeti hynë që në rinë në Tiranë? Pse nuk vjen njërë në fshatë? Të qaj hallet bashkë me ne. Të bisedoj bashkë me ne. E thrishe në zyrë qelën, i thoshte qelo do shkosh në fshatë, i thoshte, kërkon elektorati. Ama në kryetar, thoshte. Ama në kryetar, po një jam gjysëm njeriu. Unë do vdes po vajta atje. Ti e di së mundjen time, thoshte. Po që së mundi ishte kjo? Qelua nuk ngope e kur, donde të hante gjithë ditën e Perëndis. Të nesëmen e ditës që kemi themeluar partin, Qelos i hypën një oreks që të them, o zot në ruaj. E di çka ngrën? 6 koka qingji, 13 bërzolla, 17 kukurec, ka pirë 1 litër raki edhe një 12 goda me birë. E shtruan në spital. Pastaj Qelua ja mori dorën. Shkonte në lokal, pastaj shkonte vetë në spital. Nga spitalin lokal, nga lokalin spital. Këtë punë bënde Qelua. Në fakt, punësia e zotit kryetar është një sëmundje që ka prekur shumë deputet dhe parlamentar. Megjithatë populli shpreson se një ditë ata do të ngopen. Ashtu. Po megjithatë më fal që ju ndërprera, më falni, mund vazhdoni. Më fal, si theti? Thash që populli shpreson që një ditë politikanët të ngopen. Po në atë kratë flej populli që do ngopen, po nese. E thrisnja Qelon në zyrë dhe i thoshja, Qelo, më mirë është të vdesësh atje në fshat, gjumë me fshatarët se sa të vdesësh në parlament, se i bën mirë partisë.
Na pa is me një ero, kupton Qelo? Dhe nisi Qelo i shkret. Nisi dhe shkonde në fshat, dhe ashtronde me të ngrëna me të pira, po ama mbante shënime. E di që shënime që mbante Qelo? Kishe qef ti shikoje dhe ti lexoje. Mo që shënime të bukura që mbante, mo kishte 35 vjet që vetëm hante, pinte dhe mbante shënime. Po mirë, i realizonte? Jo, Mbante, jo. Jo. E vetëmja e mete Qelos kjo ishte. E thrisja në zyrë dhe i thoshja. Ore Qelo, ore bdjal, a ke dhënë në jetë në një nga hallet dhe dertet e popullit? Jo, më thoshte. Si më jo, i thoshja, jo, kryetar, më thoshte. Po nuk e turbi, thoshja, nuk kam, thoshte. Si më s'ke, i thoshja, po nuk kam, thoshte. Ahim beti pik në zemër që nuk realizoj as një nga hallet e popullit dhe të partisë. 35 vjetë shënime. Pa ma, shënimet, kishe qef t'i shikoje dhe t'i lexoje. Bukure, pastre, me nëndizime, me laps të kuqe, me laps blu, e vepra të vërteta. Ja, i Qelo, që sta mbush syri që se kemi fare midis nesh, sot. Kemi hapur edhe një muze në partia atje, vetëm me bloqet dhe shënimet e Qelos. Edhe kemi vënë 35 vjetë shënime nga hallet dhe dertet e popullit. Ja do vish ta vizitosh Qelo. Po mirë, si u vra deputeti Qelo, zoti kryetar? Si u vra. Ku e lam ne? E lam aty pra që shkonte në fshat, ja shtronte në mirë dhe që mbante shënime. Dakord. Tani, kur themi që ja shtronde dhe nuk qohe shkur nga sofra. E merja në telefon dhe i thonja, Qelo, ku je vllai, thoshja? Në lokal apo në spital? Në spital, më thoshte. Mbrëm tha hëngra 100 të tërë dhe gjysmë keci. Theva rekord, tha. Mjekët nuk më japin më shpres për jetë, tha. Ka rrezik sa i radhe, tha, të vdes me gjithmonë. Je i sigurt, i thash? Në duke se do vdes, tha. Të vi unë, i thoshja, të mbaj fjalimin atje. Nisu, më thoshte i shkreti. Zdije, thoshte. Edhe unë shkoja në fshat. Shkoja në fshat me shpresën se do ta gjenja Qelon të vdekur. Po jo, Qelo është nërë si molla. Rinde atje poshtë krevatit në spital dhe hante fshehurazi. Me gjithë se hante fshehurazi, prape dhe poshtë krevatit mbante shënime për hallet dhe për dertet e popullit. Nuk e ite, mirë për shtoshte elektorati pa. Qelo po jepte shpirt atje në spital, elektorati thoshte, mo po qarë bën ky këtu në fshat? Pse më nuk shkoj në Tiranë? Të shkoj në parlamente dhe t'i bjeri me grusht tavolinës atje. Dhe Qelo pa një pa dy. Me një herë e vinte në zbatim. Shkonde në parlament dhe i binte me sa fuqi që kishte tavolinës. Bam. Po në rregull, po çfarë thoshte në parlament deputeti Qelo? Po për të thënë nuk thoshte asgjë, po vetëm i binte tavolinës. I binte tavolinës sa thynte xhamin dhe dorën. Xhamin e paguante, dorën e vinte në Allçi. Dhe sado që e kishte dorën me Allçi, prap shënimet për popullin dhe për hallet e popullit nuk e ishte lapsin nga dora. Për qamet. Mirë, po çfarë thonin fshatarët, çfarë thoshte elektorati? Po pse? Problemet zgjidhen duke i rënë me grusht tavolinës? Problemet zgjidhen vetëm në Tiranë, po nuk patë mbështetjen e Evropës. E thirrja Qelo në zyrë, i thosha. Qelo, e dëgjove elektoratin? E dëgjova, më thoshe. Këput qafën në Evropë, i thoshe. Këput qafën. Më mos të shkok tu, i thoshe. Se dhe mua, kur mi vëna i damari partizë, unë të thusë të gjallë në dhe. Robi nuk të neu. Unë prisja që Qelo atë ankohesh. Të thoshte, jo jam gjysëm njeriu, iq i shkret, iq ja gjysëm zëri, gjik nuk bënte. Dhe nise ashtu i mërzitur në Europë? Iq ashtu me këmën zvarë, mere me mënd, që nga tavolina ime, deri te dera e zyrës e bënde për gjysëm ore, me zi, sa mbyllte derën e zyrës, mua më binte telefoni. Alo, arrita në Paris, më thoshte. Ka shpejt, më Qelo, e po kush merret tha me elektoratin, tha, është verdikt e elektoratit. Ja gëzuar me qu. Gëzuar, zote Karafil. T'juroj drejtori, t'juroj këshilli drejtuesi televizioni, troni dhe ju gazetarët, se me zi ju kemi dhe ju me zi na keni. Faleminderit. Të keqen. Ja gëzuar. Mor Qelo. Do edhe shumë kohë që të vrisin deputetin Qelo, apo t'japin një gjë nga arkivin, ha? Moj çu. Po pse me kollaj është që të vrasësh një deputet? Kanë ardhur kohë të vështira me xhan. Po ti s'kemi hequr me Qelon neve. Çfarë dhuam, po jep në një material. Jep në një material në kujtim të Qelos. Është për të qeshur mirë. Është për të qeshur. Është shumë mirë. Të nderuar teleshikues, tani do të sjellim në ekran një material nga estrada e qytetit të Tiranës. Jemi të bindur që të ju do ta mirëprisni atë.
Mami, du se ma ke pru, mëjtë unë ma ke pru. Po pse? Mirë sa të policisë elektrike e ka lytë mensh. Na kanë pruat faturën për 13.000 lekësh. Po timi pse lytë e sërmen shkove i pagove mi. Po pse shkova i pagova unë? Zot, apo të pysën ty e po ti mu? Po, duke menduar që ti e ke reguluar sahatin prandaj. Pa pikrish, pra pse ke me rregullu, nuk të bita që për të pagu. Ja kanë fut a forfe. A forfe unë e pagova. Kjo punë para nuk diskutoj. Ma e pra, si vje kushesh? Vajza me siguria e duhet jetë. Hajde, nuk kushesh. Kushesh? Policia elektrike. Ha me kushesh. Ha me fol ti gugoje. Ha me qke? Policia elektrike, policia. Policia? Po. Jam jo. E i këtë që dalun? Shqipi si kësëni? Zotë, ja me shinin tim, shqipi synë e derës mi. Hami. Hame që mi i kësi pata, që kemi. Hami që kemi. Cia! Policia! E kësi shkujt me këtu? Elektrike! Ja me ja. Po! Karit me shpit. Me shmej! Të leja për shkokës? Qare? Të leja për shkokës? Ja, mi këtu, që kokës? Unë du me nëjtë kokën sa ati të dhutja për kokës. Vene mi e të, Qa do aty ti, ku di me rregullu ti? Vini po. Vini po. Majnë. Majnë. Qenë veta po s'kemi vetë unë e zëmë. Vete. Omi, nuk me majtë të tu. Si. Qa do mi? Unë të më nësë hati ti më rekomën mu. E me dhe që ka jetë të të hapeni terën. Hapeni terën, thot. O, Shako, nuk jeni këtu. Si nuk jeni aty. Kemi dalë që ditje. Po ju që flit një kush jeni. Po ju që flit një thot kush jeni, të mërshme. Kush jemi nemi? Ne? Kushurimët. A jemi kushurimët? Më keq po ju po nuk e hapët derën. Po qa ka kësë hapis në me e sotni? I ka hika e vida më duket. E me det. Hajde, urdhroni. Urno. Urdhroni. Me dhënë që njeni këtu. Pse ku sa gjëse imi këtu? A i kushëriri ju e tha ka ndalë shëtitje, tha. A i ka dalë vetë shëtitje pas ka thonë për neve. Po nga doli, nga kati 4, nga dritare i doli? Si urdhron? Ashtu? I keni parasysh filmin me Batmanin dhe Supermanin? Po. Që fluturojnë dritare më dritare. Po. Qati më qati dhe policia elektrike absolutisht nuk i bën gjë. Po. Edhe kushuriri. Po. Kushuriri batua, hop, hoqe, fluturojnë në dritarja. Tamam. Urdhroni. Ku ma keni sahatin? Ku ma keni sahatin? Se më reo? Skutoja. Sahati. Ne, bërëzër, shofju sahat në modë nga dritarja. Po jo, sahatin e ma, sahatin e vogël thash. Si sa buda? Se pra, ku ke sahat në vogël? Po jo sahatin e dorës, me sahatin e dritave. Ha pa më në avononi se kemi dhe punë të tjera. Do bëjmë dhe kontrole të tjera neve, hë? Urdhroni, ja ku keni, urdhroni. E pas një prekur me kokë poshtë. E me ka morë plurët kjo mere, ka morë emision dhe plurët. Jo bidemi, 100.000 lekë. Sari. Qëso e dakë? Po tjerë buris dhe u që thuj që një për jero, po kjo me zemër me jo. Po e di mu gjaja se ka zemër kjo. Ja për ty për ullë 10.000 lekë. Zonjë me kini keqë për ty për ullë 30.000. Ska mota. Qytem shumë. 100 pa 30, sa bëjnë gjëgja? 100 pa 30 bëjnë 50. Mos bëjnë 70? Jo, se 100 pa 70 bëjnë 30. Atere mi pjeto 30.000 lekë ndorë se kam dhe kontrolët tjera për të bërë. Mirë përse, po të që 30 bëjnë me faturë. Po. Të shita, e babë i 10 që ty pa faturë? E u pak jo punë, fakir ju, unë s'krish punë. Hajde dhe bilek shkëtë. Edhe një gjohë. Derën tonë harroj, As kam qenë, as isha, as do t'jem. As ke për tarë mu? Miru pafshim. Miru pafshim gjithë të mirat u sta. Kete omëll. Sa i mak që e po ku të shkoj mëndja, je shumë ku ato. Abi, opa, po shpilton kjo opa? Ky është i policisë elektrike shpirti mamit. I policisë elektrike? Po. Ky bret pirari, është një tip mashtrusi. Vajzë, ju lutem shumë liri ofendimet, jam i policisë elektrike.
Ke autorizim? Që janë të autorizime që kërkon të tani? Iku ko e autorizimeve, po në djalin të shkoj. Lere djalin, më mirë të shkoj. Po ti shdoni, ne me zjerë ku bëmë 10.000 lek këtu, 23.000 lek, u bë bishti? Shef këtë herë gëzosht. E në këtë herë më si putë punë, dhe? Atë keqen babi. Roni, si kalon? Nga policia elektrike vi. Cia elektrike. Shere, ku sheti? Nga policia elektrike vi. Po ishte një pak të parë. Unë vi nga policia elektrike. Apo që bëjnë? Që bëhet të se s'pa morin vesh, përse i palë shkojnë, i palë vinë. Ore, i pushat, kore kini dalë? Më bjen shumë keq. Të lutem, tas vi nga policia elektrike. Aman, mos do të rritë, po sa po zbriti në përshkallë, ishte një burë me mustaqe këtu la, me kapele. Një me kapele, me një qamë ndo, që po këndon të në përshkallë. Po. Po a i qfar do mund tjetë, vetëm i policis elektrike nuk është. Qfar nej po ma kënoj të kongën e mu. Ose ku e pi birëni? Ke kjo s'ka për balë palatit. Për balë tonë? Gru, meni jo t'i bim kaptinës e në pas me e. Më falni, po unë ku do shtoj? Ti pas vajzës. Pas vajzës. Regu. Hikën. Hikën? Pas me e. Jali. Neo sahati, a neo krevati. Ja gëzuar më i qupë dhe të në arrojnë të gjithë artistët dhe i paqin sa malet. Gëzuar. Tani, të vazhdoj historinë e Qelos unë, apo ta... Dakor, vazhdoni, po problemi është se sa zgjat vrasja e deputetit Qelo, zoti Karafil. Tani e vras shpejtun. Po e vras shpejt Qelo, po të lëvizim se mos bie që këte e hushë. Dijeni mirë. Jo moj mirë, jam shumë mirë. Tani, jo Qelo, po unë i vras të tërë. Ashtu, a? Tani, fa elektorati që Qelua të shkojnë në Evropë? Shkoj Qelua. Kurse elektorati vazhdojnë dhe kritika. More, qarë bënë këtë deputeti ynë që po në rinë për Gjenevra dhe Strasburgra? Ka 2 muaj e gjysëm që po bën qef në për kabaret e Evropës, në një kohë që shqiptarët nuk kanë bukë të hanë. Në një kohë që shqiptarët po luftojnë e po vritën në Kosovë dhe në Macedoni. Më falë. Mërë po ndjeja një gjë, po jemi mpirë fare, më në neqë. E marë Qelo në telefon dhe i them. Qelo, do të japë një lajmë të gëzuar. Do të shkosh në luftë, Qelo. Qarë tha Qelua? Në luftë, Qelo, thash në luftë. Amanë kryetarë. Amanë kryetarë, tha kush ma bëri këtë nderë, tha. Nga më erdhi kjo e mirë, po ke partinë Qelo, thash që me ndonë për ty, ha. Unë thash se Qelua nuk do pranonte. Jo do jam i sëmur, po jo, nuk nëzori gjusëm zëri. Rëmbie unë në një dorë dollarët, në një dorë pushkën dhe unë nisë për në luft. Qelo i thash në regull tha, po ku ka luft? More je në Terezi, thash. Je deputet apo s'farje. Merë më në telefon se luft ka ku do, thash. Kesh për luft në këtë botë. Vajta të elektorati edhe i them elektoratit. Qelo thash e dërguam në luftë. E di që më thanë? Qa luftë o kryetar, tha. Qelo kush e di nga është futur në një vënd, tha. Po të lufton të Qelo, tha, me siguri, tha, që do ishte vrarë, tha. Tha, që marë Qelo në telefon dhe i them, Qelo, të erdi e mirat e dera mordjali, tha. Partia dhe elektorati vendosën që ti të vritësh në fushën e luftës. E di që më tha Qelo? Ku ka luft këtu, o kryetar, tha? Ku ka luft këtu, tha? Ku ta gjejmë këtë fushë të luftës? More Qelo i thash, po ne po shikojmë në televizor i thash, që po del tym ande nga malet. Po tym del, o kryetar, tha, po asnjëri nuk po qëllon, tha, të gjithë qëllojnë në ajër. E di që ke i thash, dilti në luft i thash, pa këtë punë e rregullon partia. Mora në telefon a vlezrit luftëtar atje dhe i thash, si jeni mor bura? A jeni mirë? Mirë falenderit, thanë ata. Qpo bëhet andej? Si jeni me luftën? Mirë tha, jo keq, tha, po përpiqna, tha. Dijoni, thash, more po kemi, thash, një deputetin atje, një deputetin ton, një Qelo Qeliku. Këputin e një koqe e plumbi ati që të mbledhi mendjen dhe ne si parti edhe si elektorat.
E di çka më thanë? Çka thu bre burr, tha. Çka thu bre burr, tha, ka Bovaki, tha, me vrash shqiptarin. Këtu ma myllën gojën. Ma myllën gojën se s'ka Bovaki asnjëherë me thënë drejtën. Por tani që Çelon nuk e kemi më midis nesh, e di çfarë thot elektorati? Akoma vazhdon elektorati. Ka 6 muaj o kryetar thot që nuk është dukur në fshat, thot. Nuk po bëhet i gjallë. Po qysh do bëhet i gjallë, mërë? Po Çelon ka dhënë jetën, more, nuk është më, ka vdekur. Po pikërisht thënë, se në vetë me gojën e ti, Çelon na ka thënë, o gjallë, o vdekur, unë do t'ja u zgjidh hallet tuaja. Sa ishte gjallë, s'ta bëri gjë o kryetar, tha. Tani ta shojmë mase i vdekur, kush e di, s'dihet, ja mase na bënë një gjë. Po hedh romuze elektorati më çupja, ky është elektorati ynë. Zoti kryetar, na shpjegoni një gjë. Deputetin Çelo e vran apo vdiq vet? Sa net, sa vet. E di si ishte puna? E marrin vëllezërit tanë dhe e çojnë lart në mal. Edhe i thanë tashti do kullosësh këtë kope me dele. Vajti Çelua, e lanë atje, iku kopeja, iku dhe Çelua. Të dy, edhe kopeja u zhduk edhe Çelua. Atje s'kishte spital, kështu që Çelua na vdiq. Më thënë vdiq nga të ngrënat? Nga të ngrënat. Mo nuk kam hallin e Çelos, nuk kam hallin e këtyre. Që ka hypur një oreks i madhë këtyre që jo kope me dele. Po qëtu dali për para do ta përlajnë kënda. Po tani, na jep në një pjesë të bukur në kujtim të Çelos to. Shumë mirë, kemi një material nga Estrada e qytetit të Shkodrës. Shumë bukur. Jeni dakord? Dakord është partia jonë se në Shkodrë neve kemi edhe një deg të partisë tonë. Po dega na u kuput, na u tha, po s'prish bunë se rënjët ne i kemi prap në popull në Shkodrë. I kemi në tokën tonë. Hajde mëri lukë, hajde. Hajde se basha zotin s'kan hakasën, asë Jakova që e pa shkru të këtu. Ati qashtu i kanë me shkru, qashtu është të. I kam marrë me shtetën. Po falë nërë zotit që pa u hapi ndësë. Po si? A jetu qmo? Po shakshnosh si e ku je lukja shakshmomi. Si e mori sejnike? Si do zoti. E forën. Por prap shqyqyr ma mirë se dhe. Po, marë të shi. Se prap kur t'hapen sënd. E kur nuk bren zemrën pa fajshmin, bjen shpirtin qetësi. Ashtë. Burnin, po ja u lam gjeveri. Gjeveri jesh, marë. Vajle. Si ma kalove tonë këtë valë pat pushkature. Asha zotën e pse s'ka në mihi në mu, mori ljuka. More, bujrëm i heri dohan se të më grev të rishë në këta brasin se fëpin dohan. Po e lash këtin, more. Bujrëm lë kjo. Të rejt në. I more dhe më qunë spital të morve në vloj. E prej vlonit mullën në spital të morve në Elbasan. Ata më thëshin për të qoj me ngritje. Pak se ishe vetë, po qefe, pak se ushtinshe, hese për më pushkatojnë sëdhe, hese për më pushkatojnë nesëre, derë si ra muri i Berlinit, heni demokrasia dolla. A i tjetër o bëri loke? Jo më ne jo. Mo. Të tonë mjonë shperdasi me pa gjuhet kush në qifte. E moj malli zëtë. Leka me malen, me të shumë. Po djali. Kanë shkue me punu në Greqi. Leken po ma thrasin Anastas. E moren Kristitulla, Kristinulla, që këdi. A i pritja u zëtë rëzikun e të ardhëshin në shlash mëri sejnike. Lungoja të musht me ne. Jo shmenere mërës. Filja shkret në ka përfunuen Kazano. Greqi tha filjes më shkune për Kazano, ma. Jo. Ko hin një kuven murgeshash në Kazano. Një torë. Këtë Kazano t'i torë? Pa i si qiti fatvedit tjetër qyqa mas deket vlat. E, murra shkreta. Verona te, e më renun edhe mu për 45 vjetë për zoti pafte gjikofte. E ja ka du hekrat qenë. Huj mërë? Metit. Me sekvetarit partijës? Po, qysha di që duel gjenotit. E, zoti vënën për nuk harën mërë. Zoti vënën për nuk harën, jo. E, ljoke, hajrë kjoftë pëtim këtë grevurijet.
Po I tha që po hi për do tokë, që s'pa ne japin zidhja të atlerës more tokë. Po ti prashe, ka 15 dit që jam uju me shokë, ma tonë andaj, e bajnë me të njoftë pa më ka 3 firë. Jo, mirë m'kej po. Po, pa jetu I mujtë me qëtëru, mërë, se kjo greva shtë dhe mash me hangër, mërë. Pa I ku hangër e ku pa hangër pa kalojmë të qumë. Po, mërë, po. To ka jo në shmodhim shme se I banë. Po, për zhëtë. Me gjithates janë ty në shikjue. Ja, për zhëtën, ja. A I shënë më rëzimja, si në kohët partishtit kanë badit shokë për 4 karabusha që I ke mërna. Jo, mëjë, është zotën së dhe shëfë shtrajshën, sa I gjyshë theshit t'i dardhë me bukë për nën hunë polisit, veç kur I mellë dëse kip. Mëjë, po në me pa nej pa hangër të ashtë 15 dit. Po në la kishtë e qitë vorri borë më në ljoke, po. E se më harru, e. O, të marim qata si la ta kone të dalim për dhere të shkojmë ljoki ju. E qatë ta ko me marë ty të që? Po, ljoke të ashti, prej penë së matit, I dherë të kom pitë burgoshën vetë ku ka pa briti fokë. Po e muaj men, po. Që aty kam 80 hektarë. Vetë mirin matë. Hajde unë në ma poshtë, nërbjet 2 taleve në rrëllë, kam 62 hektarë. Hajde prëp ma poshtë është I tu kasonat, tu hidrovori. E dherë tu klubi I gjutjes, qashtë e hoteli I gjutjes në Lezhë, tanë qaja të lisa shtë e jamja. Ashtë zotën e kondiciona italiani e ka bo këtë hoteli shoja marë, e ka do këteme. Po këta tu ka poja mas reformet për ta ko kanë ty. U shë aty pëtë për reform lëk jo, po shë zotën I kam me dokumenta, ne kanë shu plesht ne, mua qozë, vlatëm mërë, që për dekë Sarajevë me verem, ja ma men mërë I bërresht, po I kam me tafi mërë, me ka dashtër. Buka tuqit! Au, bërë buka lukë. Pa I për ka shpejta për paleshiko a sjallë sanja, I dhe kik lukë. I margjet, a mojtë e margjet? Po, lidhe që do në gjanë për mashin e për betit ma gjatë, jo. He, grajt për është baba. Kështu. Adamo. Ja, margjet, jetër, ja, deri më romën ma shëmbini mojë. Si nërë dhe? Po, mërë, po, në gjatë. Burdo. Po, margjet. Oj. Ivi me mbro, Ivi. Po, se vje ha shumë mërë babe, më losën më në më kam që unë. Sa fa? Pa një 2 bjeri, po. 2 sa? Po. Asha zotën së qojmë, po dhe hunit, jo. Por në zgjeveria jenë alilë me shok. Hajtë të mirë vashë ullë o marë miru. Ma banë halal ljoke se fjashë me pritë. Skor. Ma netë për vatën e lustalit a dizja, ma në bërne shabo me te. Po t'ja s'keni gjo për vatën? Jo, më në bua, ka përganë më burë. Ka kalu e me t'majten. Me socialista ta. Ka zonë vend gjykat kasacionit. Pa le. Pa I të shakatutet në duket punë adosteve. Po pa stresi muhabet të që. Kjo të hidrovori. Prej ko e deri ku për të koka ty? Prej për këshëlimit në kune, e dherë të rona ahjallën. Shatu ku janë t'jullë pukjanë të mora burrë. Po për qatë atok më e mu ju e 3 vetë prej në shpijet, e kem hinë gref të rrisë. Po shë zotën edhe mirë, shë kur jena tanë bashkuam, e fitoj qeshtën ma për. Po si kujtove? Po, që thati loke se ke hinë, thajtë. Apo dhe lehani ka shatë bukjerë me mu? Jo, boft mirë se unë ha me groma tonë. Jetë të mira. Do me thonë të e ke do menën e me I morë këto tu. Po shë zotën për tana, se I kam me senetën me kabilati, kam me I vëzatit, kip. Po tjetër kush mëra, do me hongër. Po mëre, po kam bëjshit, po njën bëjshit. O shë zotën ka kërë dhe shoka, jetë mërën bëjë ke harrua. Jo, se s'kam. Unë kam pagu hakun, o shë kam hangër mund është djersh. Jo, e për shathë e loke që ke hinti, thëmë këtë. Po dhe u për qatë ato. Se në senën 46. Po. Unë u bo reformë. Reformë agrare. Ne se familje në ato kuen 15 dënym to. Qash. Ka 3 dënym për shoq. Po shash. I kam topi qëto, I ruj fort. Kuj kebe? Qëto. Për shë zotën, për shakia ty keme të pa, do? Pa këshërit I dalim zëtë tanë bashkë, e mas nam me na arë pukjanë, më fushë me na marë token, e mas nam të hujtë me na marë brekun e detit, se shëfetin të shqitë kohën tonë në për vilat hujve, ka së shqitet. Mos kjo oftë thonë, more. Buka loke! O, fali dhe ki. Tarë buka loke. Merzi buka. E gjuk. O ja. A u lodhe more hol. Pakit. Shikja gjuk, po. Edhe nesër se pa jo u konde fort po goqen shoqeve të mija. Po mërë, po bini buk, bini. Shikja gjuk, ej, buk po të shkuri. Shë mërë, kom këtë temin unë? Bjerë. Ma pa halol.
Gjok, që kjo hon kjo gjo, nesër me mi prua dhe një dy kokra bostan. Po hale. Shikja, jo more jo. Si jo? Kur for gjevopit s'na kanë prua për e tirone. Pasha zotin edhe nas me shajmë me merë. Qeveria po bënd dhe me kështë shpëndin, ne po bënd dhe me kështë shpëhon. Zotin, na morrim token, na qesin dekun luken. Jo mërë shkollë. Aj to mirë vofsha ula mor. Si drani halë? Po, ma bo halol tu. Pas gjone halol. Se t'nash vete. Pas zotin, mërë loke se du me të për gjersh bardhina, ke morë haber bara. E drejnë mosa si që një coft ka përfunu. Ku marë kështu? Ka boj kjo s'ka që po i thonë me do të ne që nëzej me në tuk shili. Ku shta thatu? Ma tha po alceli, e qalamoni. Pa le se gjithë kusht vetën e mullisit uji. Do me thonë mu dashka me hi 2 herë në grevë. Një herë me shtetin e një herë me ty. Be mu kush po të qëtë në grevë, mërë. Kjo po do me mi morë tukt. O jo, mërë loke, jo, o sham i zoti me i marë të në të ditarë të hokë, mërë i burnesh. O, gjeveries mu isha me amorë pare, mare pare. Me ti pash zotin, ku kujta ti sem, të shmaku i 50 vjetë dhe ma pare, asi. E të hangë drejt që kryet, se ma në vodhë ma të kohë mi ke pa hi asyet kur delë që të kisha. Allah zotin, me ke kërë zotja gjek komit, se marë hopa që të ku dha pishe. Ne pa shkryet e five. Le se ty rujt erzener, e gjaja partino pa të bo me fjore. Peshe zotin ba. Apo di gjo për i kong që na kanë paknue. Jo, mëre. Jam kanë mërën, mëre, jam kanë burg. Ja disha gjo ke kanë spital shmenduris. Po. Se vrau sa tu që gjuke. Me i morë token, e me i kap loken, le morë. Gresin, ishu kopitave të lejshës se qkodrës e mërnesh. Allot, balje. A honkre? Ashe zotin, edhe mirë kam hangër. E ty të baft sak mirë. Sepse s'ke hangër, ma do menja që në greve në derin fund. Ajo në gjohë një të rëzi. Po, mëre ma që kjaj hojnë aty në pëtja. Ashe zotin e kanë hangërit e pësin laknuri janë, se edhe romolla kur i lukë, se kanë nënë mërën. Ti shqipe se e kanë bëtë e pësin sharp. U baft mirë. Joke, apritën mu ushtërit e ki. Ku mu ushtërimën? Ma në pisan. Qo është e isen? I Shën Benedet mëre pata të po, mëre po. Atë loshin lort. Të shmaku? Po shmole? Jo, zot një polis. Ja mo të shmo. Po të qafër jashtë? Ku me shkuve? Jashtë? Se keni thuj regullat e grejës. Keni hangër, jeni aj. Ush po shosh zotën s'los prejtivan, pa marrë drejtën dëmë. Jashtë se përdori forcen? Jo, vare se përdori forcen ti. Me je polisi put, pa ti je polis demokracijet, para mori. Eshe zotën, nuk mund përdori shforës ti se i baj letëron komunitetit Jelcinit, ting. Uj? Jelcinit. Helsinkit të dresë. Ku me shkuve? Po të qafër jashtë? O shakryet e fmive jo. Nuk donim prej tu po morë drejtën tu. Se kjo është veni jonë, a toka jonë.